Gesti human I Loredanës dhe Mozzik që meritoi të gjithë duartrokitjet e publikut. Dyshja shumë e përfolur e showbizit shqiptar. Loredana dhe Mozzik kanë bashkuar forcat me njëri tjetrin për një rikthim të fuqishëm të muzikës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe sigurisht muzikë që vetëm ata të dy din të bëjnë, me një album të plot. Të gjithë kishin menduar se ata do të sillin vetëm një këngë, por Mozzik dhe Loredana pas kanë punuar për diçka akoma më të madhe. Albumi i ri i dyshes mban titullin Orange Parents, me këngët e të cilit po njihemi dita ditës. E teksa të gjithë presin me padurim projektin e ri të dyshes, të titulluar Nëse Don, me shumë mundësi është anashkaluar teksti që shfaqet në fillim të këngës për të shkuar direkt në titujt e saj. Por po ju rikthejmë edhe njëherë në vëmendje këto fjalë të shkruara në gjuhën gjermane, ku thuhet se të ardhurat e videoklipit do të shkojnë për fëmijët e braktisur dhe ata në nevojë. No Rich Parents ka një kuptim të rëndësishëm për ne, dhe nuk është titulli i këtij albumi. Për këtë arsye ne kemi vendosur që buxhetin e videoklipit ta dhurojmë në fondacionin SOS Fshatrat e Fëmijëve në Kosovë dhe për fëmijët e braktisur në nevojë në të gjithë botën. Çdo kontribut, sado i vogël, ndihmon për të bërë një ndryshim të madh. Shkruhet në hyrje të videoklipit, thuhet edhe në klip. Po ashtu, Mozzik dhe Loredana kanë vendosur në përshkrimin e këngës në YouTube dhe linkun ku mund të kontriboni. Ky gest human nga ana e dyshes meriton një duartrokitje shumë të madhe.